Zgjidhja e gazit të lëngshëm jashtë kushteve teknike dhe mjedisore ka detyruar grupet task force të prefekturës e Elbasanit dhe Fierit të bllokojnë shitjen në 37 pika të tregtimit të tij. Të njësi janë gjetur pa licencën e sigurisë teknike, ndërkohë që ushtronin aktivitetin e tyre shumë afër qendrave të banuara. Në Fier, gazi për përdorim familjar shitet në dyqanet e katëve të parë të pallateve bashkë me produkte të tjera ushqimore. Derisa quhet bombël, domethënë është bombë. Dhe një bombë për pakujdesin ose cilësin e ambalajit dika, mund të shkaktoj viktima dhe dëme materiale. Ja, të edhe njërë, djekët vetë, bombe! Kjerë në periferit të qytetit, në pikat saktuara, jo shite vend e pa vend. Dhe kom shiti jesh me ato, reziku eshtë. Duhet jetë bëjnë kontrole, mos të lenë, basi vetë aksidentit të fillot të bëjnë kontrole. Në shumë prej pikave, reziku i shpërthimit ka qenë evident, dhe për këtë arsye, grupi Task Force ka bllokuar shitjen e gazit në 12 njësi. Ata tregtarë që tregtojnë bombla gazi janë akoma nuk e kuptojnë rrezikshmërinë që mund të sjellë një shpërthim i tillë për komunitetin apo për vetë biznesin e tyre. Nuk përjashtojnë mundësinë që të ndodhë. Sepse jemi konscient, çdo gjë është evidente. Aksioni i bllokimit të pikave të gazit që tregtojnë jashtë kushteve teknike është mirëpritur edhe nga qytetarët e Elbasanit. Grupi Task Force i ngritur nga prefektura ka bllokuar 25 pika shitje dhe ka gjobitur disa të tjera. Në mënyrë kategorike nuk të lejohet që të mbushen bombat e gazit që në banuar, gjithashtu dyqanet do të jenë në kushteve teknike dhe nuk do të ketë dyqan më tepër se 10 bombat e gazit do të tregtoj gjatë gjithkohës. Subjekte që plotësojnë kushtet teknike janë urdhëruar që të mbushin dhe shesin gaz në periferi dhe larg qendrave të banuara. Edhe në Lushnjë, 5 pika të tregtimit të gazit të lëngshëm janë bllokuar si pasojë mos plotësimit të kushteve teknike dhe ato të sigurisë. Aksioni i grupeve Task Force ka nisur pas alarmi që shkaktoi shpërthimin e dyqanit të tregtimit të gazit në Korçë.